Përshëndetje të ndëruar shikues të kujtesa sport, jemi drejt për së drejti nga palestra Mizahir Isma në Rahovet, ku do të përcjellim ndeshjen e parë të gjirës së fundit të pjesë rregull të sezonit nga Liga Unike Rahoveci kundër PEJ-s. Qarkullon topi shpejt aty jashtë perimetrit në baseline! Edmond Kryesiu! Rogova në të duel me Godfrin, Rogova, jesi stop fistik Rogova dhe bi 4 minuta e gjysmë nga fillimi ndeshjes, Musa Bola! Në anën tjetër, Koljevic! Grit në këm, pasoj trishe, Mizahir Isman! Fels, në bot, aty me Godfrin, një bashkëveprim nuk është i sakt, Mala në anën tjetër për Ed Kryeziu nga fërsia. Edmond Kryeziu. Fes për Godfrin, blokot aty nga Mavien. Për ten Mizahir Isma pas kësoj blokotet të Mako Mavien për më shumë në fund. Fels, gjuan për tre, më në fund. Në anën tjetër, Edmond Kryeziu aty për Mavien, bukur aty. Në anën tjetër, skuadra 5 e mbylli me 20% vetëm në quajtjet për 2 pik. E Donovs, pasi fitojnë Rahoveci topin në aksion e parë të qerekut të dytë. Në kundër zbritje e mbyllë. Në anën tjetër, tani Fels me një treshe. Danons, gjuan për tre! DJ Danons, në anën tjetër, blokon! Nga Mavien! Tek sa o mundua me një dalje të shpejt aty Washington. Dalin penat aty, Fels, gjuan për tre! Courtney Fels! Tjetër treshe e ti! Deri sa, jemi futur në 60 sekundat e fundit e T.J. Donovs! Rogova të kërkon Mavien, por intercepton pasimin, Godfrey dalje shpejt pe janët atje dhe Dardan Berisha! Shënim ka qëllaku aty pas asnimit të Fels, dalje shpejt të vreshtarët, Mala! Asiston Koljevic! I tret me të gjashtin dhe i katërti me të pestin! Sëri treshe! E ma tjetë të për Godfrin tjetër blokot nga Donovs! Dali shpejt aty vreshtarët dhe Mavien! Me ngulitje! Ashtë aj që sotron në anën tjetër, e leju! Par pak me primi, DJ Donovs dhe Musa Mala! Në anën tjetër Mala, blokot aty nga Courtney Fels, një tjetër! Vje topin Washington. Dhe mbyll me shënim. Pas një kore relativisht të gjatë dhe serispej 15-0. Anën tjetër Koljevic, gjuan për tremat, gjuajtjen e ti karakteristike. Rikuperon topin dhe Fisnik Rugova nga baseline. Për njerën mëj miri, për tjetërën mëj topti. Mala mërë tre, me këtë trishe. E mbyll qerekun e tret, nuk deni sukseshën, por ka bënë në Washington, Musa Mala! Shkon tani në 15 pikë të shënuara, Mala! Në anën tjetër Qolaku, kundër përgjigjet me treshe. Fitoria e pare, Rahoveci për ndaj PEJ-s këtë sezon. Në fakt Washington për Berishën, Dardan Berisha tani me treshe. E kuadrë ta me vendin e 5. Qolaku tani ka shpërthyrë. Washington shkon vetë në 2 apta arin që të shënon Darius Washington. Fis Rugova, gjuan për 3. Shënon Fisnik Rugova. Në fund Koljevic ka topin, dalin shpetë. Rahoveci, Mala për Kryeziu. Bashkëra aty Washington dhe Edmond Kryeziu. Rugova për tre, për sëri shënon Fis Rugova.
66-68 me 18 pik. Mbyllët takimi